Do tjetë zoti Enea Hoti, sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, që në bashkohet në këtë transmetim për të na thënë pak më shumë për skemën e ndihmës dhe subvencionuese për fermerët. Mirëdita dhe mirë se vini zoti Hoti. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Tashmë është premtuar edhe u proklamua publikisht ditën e djeshme heqja e akcizës për karburantin për fermerët, çka praktikisht do të ishte një ndihmë e jashtëzakonshme për këtë kategori. Por na thoni fillimisht në vijat përgjithshme, si është skema dhe si do të funksionojë në praktik? Atëherë e rëndësishme është që edhe me emërtimin e projektit të buxhetit për vitin 2021 për skemën e naftës pa detyrime fiskale për fermerët, qeveria ka parashikuar një fond prej 1 miliard lekësh të reja ose 10 milion dollar, mjaftueshëm për të mbuluar me naftë falas për fermerët rreth sipas parashikimit të ministrisë nga 47 deri në 70.000 fermer ose rreth 100.000 hektar tokë bujësore të punueshme. Skema do të jetë shumë e thjeshtë, nga ana e fermerit, ata që janë të legjitimuar të aplikojnë janë fermerët që kanë një numër NIPT fermeri, dhe ky numër sot për sot regjistruar në librat e shtetit shqiptar janë 47.000 fermer, të cilët nëpërmjet një sistemi të e-Albanes, pra çdo gjë do jetë online, ata do të deklarojnë niptin e tyre, emrin, sasinë e tokës që ata disponojnë dhe që mund ta kenë në pronësi ose me qira, si dhe kulturën bujësore që ata mbjellin, misër, grur apo çdo lloj perimi tjetër apo pemtore. Zoti Hoti, duam që fermerët që po na ndjekin dhe sigurisht që kanë interes të plot për qenë përfitues, ta kuptojnë qartë dhe mirë se cilat janë kriteret edhe si mund të skualifikohen ose rrezikojnë mos të jenë përfitues. Le të mbetemi te kriteri i parë që më duket se është më i rëndësishmi, NIPT-i. Më that se keni një kategori figurative, aktualisht prej 47.000 fermerësh, të cilët ju figurojnë me NIPT. Çfarë do të ndodhë me pjesën tjetër, të cilët ndoshta nuk e kanë mundsinë ose nuk e kanë vullnetin të paraqiten edhe zyrtarisht ke një NIPT, do thotë se automatikisht janë të skualifikuar. Pra skema, si çdo skemë subvencioni dhe mbështetje nga ana e qeverisë, presupozon që mbështet fermerët e formalizuar. Pra që të ketë një emër, një mbiemër. Dhe NIPT-i fermerit nuk kushton asgjë, nuk ka asnjë barë fiskale apo ndonjë pagesë të lidhur me këtë NIPT, është thjesht një mundësi identifikimi personal të fermerit. Kështu që sot për sot janë 47.000 fermer të regjistruar në regjistrin e fermerve. Ndërkohë çdo fermer tjetër i cili do të hyjë të bëhet pjesë e kësaj skeme, mund të aplikojë shumë thjesht, ka një formular që dohet online, pra nuk ka asnjë kohë së shtesë të shkojë nëpër zyra, nëpër shtëpi, po thjesht online nëpërmjet e-Albanisë mund të aplikojë dhe të marrë këtë numër NIPT-i. Dhe numri NIPT-it të legjitimon që të bësh pjesë e skemës mbështetjes natës apo dhe skemave të tjera të mbështetjes që qeveria vënë në dispozicion për fermerët. Zoti Hoti, presupozohet se ky potencial mund të shkojë edhe të përfshijë një kategori prej 70.000 fermerësh. Pse dhe si është bërë kjo për llogaritje? Atëherë llogaritja që kemi bërë është nga që numri fermerëve sot me numër NIPT është rreth 47.000. Presupozohet që interesi nga fermerët e tjerë mund të shkojë dyfish, pra rreth 70.000. Të cilët i korespondojnë një mesatare, kemi bërë llogaritë tona të përbërëndshme, rreth 100-120.000 hektar tokë, që është gati gjysma e tokës së punueshme sot në Shqipëri dhe nën ujë që është rreth 240.000. Pra, për të qenë të sigurt dhe që e mbulojmë kërkesën e fermerëve, është bërë kjo për llogaritje. Pra, nga 47.000 që janë sot në skemë, ne kemi marrë masat që edhe sikur ky numër të dyfishohet, mund të shkojë deri në 70.000. Është bërë kjo sepse nga që është viti i parë që do aplikohet si skemë, nuk jemi të sigurt, pra i vetmi numër të sigurt që dimë është numri 47.000 fermerëve me NIPT. Që ju figuron zyrtarisht. Që është zyrtarisht. Prandaj, por edhe nëse do të ketë fermer të tjerë, pra ne jemi të përgatitur, qeveria ka vënë fond dispozicion për të mbuluar një numër deri në 70.000 fermerësh. Gjithsesi, nëse ky numër mund të rritet, patjetër që mund të rishikohet dhe buxheti në dispozicion, por bëhet një përllogaritje, po themi, logjike që numrin që kanë fermerët sot në NIPT, me një numër të pritshëm, besoj do jetë te kjo shifër, pasi është dhe viti i parë dhe mund të jetë një sfit, ndoshta fermerët pak mosbesues mund të kenë, le të themi, një ngurim të aplikojnë, pra si viti i parë gjithmonë çdo gjë e re mund të ketë problemet e veta, por nga ana financiare është e garantuar që
skema të mbuloj dhe të përballoj deri në 70.000 fermer. Zoti Oti, kriteri tjetër besoj shumë prioritar janë hektarët e tokës që këta fermer kanë në pronësi. Si do të funksionojë dhe cili është limiti që ata duhet plotësojnë? Atëre, për sa i përket hektarëve, patjetër që ti duhet të kesh një duhet të kesh tokën dhe ta punosh. Ky është kriter bazë, pra sepse nafta jepet për punuar tokën, tokën bujqësore. Kështu që aplikimi do jetë prapë në përmjet i Albanis, do jetë vetë deklarim. Fermeri do të deklaroj sa tokë ka në pronësi, apo mund ta ketë dhe miqëra. Nuk ka një limit për momentin një tavan, pra mund të aplikoj nga 5 lym, 1 hektar, apo dhe më shumë, por mesatarisht fermat në Shqipëri kanë tek 1 hektar gjysëm. Mesatarisht kjo është sepse fermat në Shqipëri janë të vogla dhe kjo është një fakt. Kështu që nuk është se ka një limit tavan apo dysheme, por ne kemi bërë një mesatar që rreth 1 hektar, 1.5 hektar është ajo sasi sipërfaqe toke që i korrespondon fermës fermerve tan. Kështu që thjesht deklaron sasinë e tokës që ai ka, kuptohet do bashkangjisi një AMTP, që është akti marrës të tokës në pronësi apo një certifikat toke ose një kontratë qiraje që në rastet kur nuk e kanë pronësi, po e ka marrë qira nga një fermer tjetër. Nipti dhe hektarët në pronësi, cilat janë kriteret të tjera të domosdoshme për këtë kategori, të cilat duhet i respektojnë? Kriteri tjetër i domosdoshëm është dhe deklarimi i kulturës bujqësore që e mbjell. Pra e mbjell këtë sipërfaqe toke do ta mbjellësh me misër, me grur, është pemtore mollësh apo ke perime, sepse në varësi të kulturave bujqësore ndryshon dhe normativa e naftës. Pra punimet e tokës, po themi për bimët një veçare, grur, misër, ka një normativ shpenzim tjetër nafte dhe një kulturë tjetër bujqësore mund të kërkojë më shumë ose më pak naftë. Prandaj është e rëndësishme që përveç sasisë, pra sipërfaqes së tokës së fermerit, është e rëndësishme që deklarojë dhe kultura bujqësore me cilën fermeri do ta punojë, do ta mbjelli tokën. Edhe a mund ta themi tani se si do të jetë skema e kompensimit ose për llogaritja kalkulative që do të bëhet nga ana juaj në momentin që një fermer do të jetë përfitues, si kompensohet ai në praktik? Atëherë skema është shumë e thjeshtë. Do të jenë të paracaktuara, po themi, nomenklatura e përfitimit të naftës, që do thotë dihet shumë mirë që për 1 hektar tokë, po themi, të mbjell me grur, shpenzimi i pra litrat e naftës që duan për punimet e kësaj toke gjatë gjithë vitit, shkojnë tek 110, po themi 120 litra naftë për hektar. Kjo normativ, pra që do të jetë paracaktuar për çdo lloj kulture bujqësore, po ta llogarisësh, pra vlera e detyrimeve fiskale që është akciza, taksa karbonit, taksa qarkullimit apo TVSH-ja në çmimin e naftës zë rreth po themi 40-50% e çmimit të naftës. Kjo detyrim fiskal e konvertuar pastaj në litra naftë, për shembull nëse në 1 litër naftë, po themi 1600 lek, 800 lek janë naftë, kjo i bie që të ketë gjysmë litër naftë. Pra po themi kjo sasi e konvertuar e detyrim fiskal në litra naftë prodhon një sasi, ne kemi bërë llogaritën që nëse për 1.5 hektar do të duan rreth 140-150 litra naftë, pjesa që i korrespondon për 1 hektar është diku tek 50 litra naftë që të falas që i takojnë fermerit. Pra kjo është një algoritëm dhe është një nomenklaturë e caktuar që do saktohet me vendim Këshillit të Ministrave. Zoti Oti, a mund të më saksoni ose të më argumentoni pse është bërë kjo formule për llogaritjes për të subvencionuar fermerët? Meqense po dëgjonim reagime pas propozimit tuaj të dieshëm që po zotohet tashmë të bëhet realitet edhe u bë publik, ndonse është një premtim i vjetër, për shembull Lëvizja Socialiste për Integrim thoshte se më e mira e mundshme do të ishte që fermerët subvencionoheshin me lekë në dorë. Atëre, e para punës ka disa mënyra dhe lloje të skemave që duke filluar nga naftë falas në kartë me po themi me tallona, lekë në dorë apo të ndryshme. Pse nuk është dhe pse është zgjedhur të jepet naftë fermerit, sepse dhënia e lekëve, sasisë lekëve në fakt nuk është domosdoshmërisht që shkon për naftën, është mund të jetë një subvencion që mund të përdoret për çdo lloj gjë tjetër, por jo për punimet e tokës dhe naftës, dhe mund të kthehet një instrument abuzimi. Kurse jemi të sigurt që paratë që shkojnë për naftën do jepen naftë dhe ajo naftë do shkojë për traktorin për të punuar tokën
dhe o për qëllime të tjera. Zoti Oti, megjithatë në këtë mënyrë, duke dhënë lekët në dorë, ndoshta ju do të ishit të dalë borxhit me fermerët se i kishin ndihmuar praktikisht dhe kishit evidencat edhe një premtim të përmbushur, por a ka rrezik abuzimi evidenca dhe ku është garancia që kjo naftë, të cilën ju po thoni se me këtë skem do ta kompensoni, nuk do të përfundojë në sabratorët e ministrave, zëvendës ministrave ose në adresa të tjera siç ka pasur akuza nga fermerët, ndërkohë që ata nuk kanë qenë përfitues? Pikërisht, pra, nëse i referohemi skemave ose një skeme që është përdorur në Shqipëri për rimbursimin e naftës në vitet 2003-2004, pikërisht nafta dhënë atëherë, skema nuk e lejonte dhe ishte shumë abuzive dhe korruptive, dhe pikërisht ajo naftë shpenzohej, po themi, në hidhje në për, jo, nuk hidhej për tokën, hidhej për qëllime të tjera. Kjo skemë që garantojmë ne është eliminon këtë, sepse do jetë një kartë me emrin e fermerit, pra me emrin e tij personal. Dhe vetëm ai mund ta përdori këtë kartë. Pra nuk mund ta përdori këtë kartë siç përdoreshin tollonat që dilshin në treg dhe bëjnë der njërit apo mjep lekët të jap tollonin. Karta do jetë individuale. Dhe në emrin e këtij fermerit me kartën me emrin e fermerit do ketë sasinë e naftës të deklaruar dhe të caktuar sipas nomenklaturës, të përcaktuar dhe atëherë kjo naftë mund ta përdori vetëm ai fermer që punon tokën, që ka tokë, patjetër dhe ka mjetet bujqësore. Dhe ky sistem ka dhe një sistem monitorimi nga mbrapa, por nuk është sepse nuk është vetëm thjesht merr kartën e naftës dhe ta gëzosh, jo, përveç kësaj do të kemi edhe një monitorim, pra ne na intereson që nafta të shkojë te fermeri dhe fermeri të punojë tokën. Ky është synimi i skemës dhe ka qenë një kërkesë e fermerëve gjatë gjithë viteve, kështu që të gjitha gjërat e tjera pastaj janë, po themi, hamendësime apo llogaritje politike që apo të partive politike që nuk është vendi që mund të i përgjigjem këtu sepse nuk është ky pozicioni im, por jam këtu për të sqaruar pra si do të funksionojë skema për fermerët. Sigurisht, edhe një pyetje të fundit që i takon karakterit teknik. Meqense do të jetë portali i Elbenia një lloj barikade për të kaluar nga kjo kategori, pra nga fermerët që do duan të jenë përfitues, a e keni parë si një vështirësi të mundshme për ta apo keni munduar edhe lehtësira në këtë drejtim? Atëre, dua të them që kjo nuk është një provë e parë Ministrisë Bujqësisë, tashmë prej 2 vjetësh skemat kombëtare të subvencionit bujqësisë bëhen nëpërmjet aplikimit pa dokumente, zero dokumenta nëpërmjet sistemit i Albania. Për këtë vit, për shembull, skemat e subvencionimit për këtë vit janë rreth 7500 fermerë dhe blegtorë që kanë aplikuar nëpërmjet sistemit i Albanisë dhe nuk ka pasur asnjë, po themi, vështirësi, biles ne kemi qenë shumë skeptik se sa do të ishte përdorimi i internetit apo i mjeteve kompjuterike nga fermerët dhe ne parashikonim që të kishim numër aplikuesish rreth 3000, por fakti tregoi që dy fishe këtyre rreth 7500 fermer aplikuan nëpërmjet sistemit i Albanisë dhe sistemit elektronik. Përkundrazi, sistemi i Albanisë është përdorur gjithësisht nga qytetarët shqiptar, edhe për shërbime të tjera, për të marrë një certifikatë hipotekës, apo ne mbajmë mend shumë mirë edhe nëpërmjet sistemit kur kanë qenë karantina e Covidit, ku gjithë qytetarët, përfshirë dhe fermerët, aplikonin për të marrë lehen për të dalë. Pra, ana elektronike nuk rezulton të jetë një barikat penguese, jo, dhe kjo ka rëndësi. Zoti Hoti, unë ju falenderoj për informacionet që ndatë me ne. Faleminderit.